Shikues të nderuar, mirë se takohemi në ditarin e natës. Për gjatë minutave në vazhdim, do të keni mundësi të ndiqni zhvillimet kryesore në vend dhe në botë. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thotë se tri partitë opozitare në Kosovë janë pajtuar që të ketë një gjykatë për Kosovën, por ajo të jetë e formuar në vendin tonë dhe të mos ketë gjyqësor e drejtësi selektive, ndërsa sa i përket mundësitë së riprocedimit të specialës. Haradinaj thotë se një gjë e tillë është e pamundur. Liderët e tri partive opozitare, Vetëvendosja, AK dhe Nisma, janë takuar mëngjesin e së dielës. Në këtë takim ata janë dakorduar që të ketë një gjykatë për Kosovën, por ajo të jetë e formuar në vendin tonë dhe mos të ketë gjyqësore drejtësi selektive. Këtë ka konfirmuar kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili ndër të tjerash ka thënë se vetëm mbi këtë parim mund të bisedoj me qeverinë. Ai ka thënë se vendimi i kuvendit për mos votimin e gjykatës speciale tregon se Kosova nuk dëshiron gjykatë të huaj. Vendimi i parlamentit mos me votu gjykatën, pa marrë parasysh se ka plot interpretime, shpjegime nga të gjithë. Në fund fundit e ka dërguar një parësi, Kosova s'po don më gjykatë huaj për Kosovën. Kosova don gjykatë Kosovës për Kosovën. Ndërsa sa i përket mundësisë së riprocedimit të sërishën të specialis në kuvend, Haradinaj ka thënë se kjo nuk është e mundur dhe këtë si pas ti qeveria e di. Tri herë Kosova u a dha të drejten, partnerve ndërkombëtar me na ndihmu në gjyqësor. Në rrasë këta tri herë për gjithë këto vjetë, 15 vjetë, smujte me na ndihmu, Kosova s'po donë më i odhonë këtë drejtë. Pra e ka vendosh, nuk ju takonë më kjo e drejtë. Kjo i ndihmon edhe miqve dhe gjithë tjerve me e respektu Kosovën nga ky pozicion, sovran. Haradinaj ka thënë se tashmë udhëhecit e shtetit e kanë më të lehtë për të shpjeguar partnerëve ndërkombëtar se Kosova është e gatshme për ligj, por nuk dëshiron gjykatë të huaj dhe selektive. Haradinaj këto komente i ka bërë të dielën gjatë një konference për medje. Shpreha e qëndrimeve pro dhe kundër gjykatës speciale ka qenë në fokus të kësaj të diele. Ish ambasadori i misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë, William Walker, nuk e kupton nevojën e themelimit të kësaj gjykate, ndërsa ish kryeministri i Shqipërisë, Sali Berisha, thekson 6 arsye se pse parlamenti i Kosovës duhet të themeloj specialën. Këtë detyrim e ka përsëritur edhe zëvendës kryeministri Hashim Thaçi, duke besuar në vota të mjaftueshme pas riprocedimit në kuvend. Amerikani i njohur si denoncuesi më i madh në opinionin ndërkombëtar i masakrave serbe në Kosovë, ish ambasadori i misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë, William Walker, nuk e kupton nevojën e themelimit të gjykatës speciale. Kreu i misionit më të vështirë civil ndërkombëtar në Kosovë në vitet 1998-1999, që e kishte quajtur gjenocid ndaj njerëzimit, masakrën e Reçakut, të kryer nga forcat serbe me 15 janar 1999, ka thënë se është koha që Kosova t'u thotë mjaft ndërkombëtarve. Duhet të fillojnë të vendosin vetë, t'u thonë ndërkombëtarve mjaft na treguat ju se çfarë të bëjmë, ka thënë Walker. Por, mos votimi 2 ditë më parë në Parlamentin e Kosovës të amandamentit kushtetues që do t'i hapte rrugë themelimit të specialës, sipas ish kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha, ishte një veprim me pasoja serioze, morale dhe ligjore për Kosovën që duhet korrigjuar sa më parë. Përmes 6 arsyeve të përmendura, Berisha ju ka bërë thirrje autoriteteve të Kosovës të përdorin të gjithë hapësirat dhe përcaktimet kushtetuese për të bërë të mundur ngritjen e gjykatës speciale, të kërkuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të rikonsiderojnë qëndrimin e tyre dhe të mos e komplikojnë me votën e tyre kundër, e ecurinë jo të lehtë të Kosovës dhe kombit tonë në rrugën e lirisë, shkruan Sali Berisha. Ne do të procedojmë më një herë. Gjatë ditës së zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka përsëritur nevojën e themelimit të specialës nga kuvendi i Kosovës. Do të riprocedohet dhe do t'i kemi votat e mjaftueshme për të themeluar gjykatën speciale nga kuvendi i Republikës së Kosovës, është shprehur Hashim Thaçi, një herë edhe ministri i punëve të jashtme. Ditore, flas për gjithë deputetët e çdo subjekti politik. Sot në Bruksel, delegacionet teknike po përgatiten për takimin e nesërm të kryeministrave Isa Mustafa dhe Aleksandar Vučić. Kosova dhe Serbia të hënën do të provojnë të arrijnë marrëveshje për telekomunikacionin të ashtu quajturin Park të Paqes, energjinë dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe.
E kryeministri sërb Aleksandar Vučić thot se në këtë takim shkon me besim të mirë dhe se Serbia është e gatshme për kompromis. Dy delegacionet do të takohen për herë të dytë brenda më pak se një javë pas takimit të së martës së kaluar. Sot në Bruxelles, delegacione teknike të Kosovës dhe Serbisë do të provojnë të gjejnë parafrime për temat që nesër do të diskutohen në nivel kryeministrash, me Sisa Mustafes dhe Aleksandar Vučić, me ndërmjetësim të shefes së diplomacisë evropiane, Frederika Mogherini. Kosova dhe Serbia do të provojnë të arrijnë marrëveshje për telekomunikacionin, të ashtu quajturin Park të Paqes, energjinë dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Komuniteti ndërkombëtar pret që kryeministrat Mustafa e Vučić gjatë raundit të ardhshëm në Bruxelles të arrijnë përparim konkret. Të dy delegacionet të udhëhequra nga kryeministrat Vučić e Mustafa do të takohen për herë të dytë brenda më pak se një jave pas takimit të martës së kaluar. Në takimin e javës së kaluar, palët arritën vetëm një marrëveshje. Atë të policisë së sigurimit për automjete, marrëveshje e cila lehtëson shumë lëvizjen e lirë të qytetarëve në të dy anët e kufirit Kosovë-Serbi. E për takimin e nesërm në Bruxelles dhe për mundësit arritjes së marrëveshjeve për energjinë elektrike, telekomin, Asociacioni Komunave Sërbe dhe Parkun e Paqës dhe për aspektet praktike të këtyre çështjeve, flet për Tribuna Channel Ardiana Hoxhiç, drejtuese e zyrës administrative për Veriun, e përfshirë në kuadër të Komunës së Mitrovicës Veriore. Autoriteteve të Kosovës ende nuk u është dhënë kontrolli mbi nën stacionin energjetik të Vallaqit. Zgjidhje për këtë ish shefja e zyrës administrative për Veriun, Adriana Hoxhiç, e sheh respektimin e ligjit ndërkombëtar që lidhet me ujrat. Ekzistenca e strukturave paralele në veri, sipas palës kosovare, po krijon pasiguri në funksionimin e hidrocentralit të Gazivodës, por për Hoxhiç, në veri nuk ka struktura paralele, duke mos mohuar ekzistimin e atyre jo legale. Besoj që ekipet teknike nga Beogradi dhe nga Prishtina duhet të gjejnë një zgjidhje logjike. Ekipet e nivelit më të lartë do të provojnë të dakordohen edhe për çështjen e tarifave të bisedimeve telefonike ndërmjet Serbisë e Kosovës. Për këtë, Adriana Hoxhiç vlerëson se marrëveshjet kanë mbetur në nivelin politik dhe dyja palët nuk kanë informacion nga tereni. Përkundër se ka udhëhequr zyrën administrative për Veriun për disa vite, ajo nuk ka pasur qasje në këto bisedime. Edhe për ato rekomandimet që ka dhënë, thotë se nuk janë marrë parasysh. Por më e rëndësishmja është se çka do t'i bjen ajo marrëveshje kur zbatohet vetë qytetarit. Asociacioni i Komunave Serbe llogaritet të jetë pika më e nxehtë e bisedimeve për cilat Prishtina e Beogradi, pos për faktin se duhet të themelohet, nuk janë pajtuar asnjëherë rreth përmbajtjes e funksioneve të saj. Hoxhiç nuk ka informacion se çfarë përmban statuti i asociacionit, por të detyrueshme e sheh instalimin e komunave funksionale që funksionojnë me ligjet e Kosovës. Besoj që ajo duhet të jetë një trup, jo pro-serb ose pro-shqiptar, por një filter i cili do të kontribuoj në krijimin e besimit ndërmjet qytetarëve dhe institucioneve. Parkun e Paqes, Prishtina e konsideron si pengem të lirisë lëvizjes, ndërsa Beogradi dhe serbët e Veriut të Kosovës besojnë se largimi i këtij parku mund të shndërrohet në një problem të madh serioz për sigurinë e tyre. Përkundërse ekipet po punojnë në dizajnimin e planit të revitalizimit të këtij parku, marrëveshje e cila mund të mbyllë të hënën. Për Hoxhiçin, barikada mbi lumin Ibër edhe të tjera në veri përshkruajnë realitetin se si ndihen qytetarët e Veriut. Nëse ne do të kemi prap në teren një situatë të njëjtë, ky diskutim i deri tanishëm a ka qenë humbje kohe apo kemi zgjedhur diçka në teren. Besoj që shumë po mirëmi me administratë dhe duhet të mirëmi me çështjet praktike, sepse me vërtet qytetarët pa marë parasysh etnicitetit janë gopur me çështje politike dhe disi jemi viktimat e politikave të larta. Takimi i të hënës në nivel kryeministrash në ndërmjet Isa Mustafës dhe Aleksandar Vučić në Bruxelles pritet të sharoj nivelin e zbatimit të këtyre marveshjeve. Janë bërë më shumë se një muaj që nga vrasja e 9 shtetasve të Kosovës në konfliktin armatosur në Kumanov dhe Pala Macedona se ende nuk i ka dorëzuar raportet e autopsisë mjekësisë ligjore në Prishtinë,
Kështu është vonuar edhe dorëzimi i këtyre raporteve në Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës, e cila do t'i hapte rrugë hetimit të mëtej. Kur ishin marrë trupat e 9 shtetasve të Kosovës të vrarë në luftimet e 9 majit në Kumanov, nuk ishin dorëzuar edhe raportet e autopsisë të tyre. Po bëhen më shumë se një muaj që kur janë marrë këta trupa, por ende nuk janë dorëzuar Institutit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë raportet e autopsisë për të vrarët e Kumanovës. Kështu ka bërë të ditur për Tribuna Channel Arsim Gërxhaliu, drejtori i institutit, duke shtuar se vazhdon të presin më tutje ato raporte për të finalizuar raportin e autopsisë në mënyrë që të jetë i gatshëm për dorëzim edhe tek Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës. Ne ende s'kemi marrë ndonjë raport nga Maqedonia, po presim edhe më tutje, deklaron Gërxhaliu, pasaktuar se kur mund t'i dorëzohet ky raport prokurorisë. Mediat kosovare dhe ato maqedonase kishin ngritur dyshime se në mesin e të vrarve kishte persona të dorëzuar para policisë maqedonase të dielën e 2 të majit enigmatik. Edhe Liridona Kozmaçi Hajdaraj nga Prokuroria Speciale ka konfirmuar për Tribuna Channel se ende nuk kanë marrë raportin autopsisë për të vrarët në Kumanov, shtetas të Kosovës. Ju informoj se Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ende nuk i ka pranuar raportet në fjalë për gjigjet ajo. Bëhet e ditur se raporti autopsisë nuk do të bëhet publik për kundër insistimit të Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Gjatë luftimeve të ashpra të 9 dhe 10 majit në lagjën e trimave në Kumanov, janë vrarë 22 persona, nën prej tyre shtetas të Kosovës. Car Lazari dhe Skënderbeu kanë luftuar për të njëjtin ideal dhe për largimin e Osmanëve prej Ballkanit. Kështu ka thënë mitropoliti i Malit të Zi, Amolfi Radović, i cili është drejtuar të pranishmëve me rastin e festimit të Vidovdanit, ose siç njihej si Beteja e Kosovës. Aleksandar Jablanović nga lista sërbe e ka thënë se me Gazimestanin e lidh e kaluara e popullit sërb, që asnjëherë nuk ka luftuar jashtë kufive, por gjithmonë ka luftuar për të mbrojtur tokën e vetë. Të rinë të mbuluar me flamuj të Serbisë, Rusisë e me simbolet të tjera që paraqisnin shtetin e madhë sërb, brorisnin Kosova është zemra Serbisë. Ata kishin ardhur nga të gjitha qytetet e Kosovës, por dhe nga Serbia në Gazimestan për të përkujtuar Vidovdanin, apo si shnije ndryshe, Beteja e Kosovës. E për sigurin e tyre, u përkujdes numëri madhi forcave policore. Përveç vendit ku zhvilloi ceremonia, numëri madhi forcave policore janë parë dhe në rrugët për në Gazimestan. Pa ovdje smo da bi obeleshili... Jemi këtu për të shënuar këtë ditë të shenjtë, ditë kur janë ndeshur dy ushtri, të Serbisë dhe Turqisë, për të nderuar të vrarët. Kjo është vend i shenjtë për Serbinë dhe për serbët, sepse në këtë betejë të Kosovës, serbët kanë fituar, ndërsa për këtë është shumë pak njerëz dinë. Që nga fëmijëria për çdo vit vi këtu, sepse kjo është një festë e madhe historike dhe kombëtare për popullin tim. Më herët kam ardhur këtu në mënyrë të organizuar me shkollën fillore, pasi që ishim afër këtu në fshatin Obiliç. Metropoliti i Malit të Zi, Amfilohi Radović, i cili është drejtuar të pranishmëve, ka thënë se Car Lazari dhe Skënderbeu kanë luftuar për largimin e Osmanëve prej Ballkanit, pra ata kanë luftuar për të njëjtin ideal. Në këtë vend kanë rënë viktimat tashë 6 shekuj. Ne jemi sot këtu për të nderuar viktimat e para. Skënderbeu dhe Car Lazari janë flijuar për nderin dhe krenarin. Në këtë ceremoni ishte edhe Aleksandar Jablanović nga lista sërbe. Ai ka thënë se me Gazimestanin e lidhë e kaluara e popullit sërb, që asnjëherë nuk ka luftuar jashtë kufinjve, por gjithmonë ka luftuar për të mbrojtur tokën e vetë. Populli serb edhe sot po lufton për mbijetesën e vet në këto vatra shekullore, vetëm se sot kjo luftë po zhvillohet me mjete paqësore. Këtu jemi sepse këtu edhe kemi vendin për shkak se këtu i kemi pasur të pare tanë, dhe se këtu duhet të jenë pasardhësit tanë. Baki Kelani, zëdhënës i policisë e Kosovës, ka thënë se policia e Kosovës ka monitoruar gjithë ceremoninë me numër të konsiderushëm të policëve, pa përmendur se sa policë ishin të angazhuar në këtë aksion. Në bazë lërsimeve tona, është pare nevojshme që të kemi zyrtarët mjaftueshëm policor, në që të shmangim zë incident të mundshëm. Si pas policisë të pranishëm në këtë fest, ishin më shumë se 1500 persona. Beteja e Kosovës e zhvilluar në vitin 1389, mes një koalicionit të përbashkët Ballkanas të përbërë nga Romunët Shqiptare të Sërbët kundër perandorisë osmane. Kjo betejë përfundoi me fitoren e kësaj perandorie.
Serbët e përkujtojnë çdo vit këtë betej me 28 qershor me ceremoninë Gazimestan dhe Graçanic. Në vazhdim, ndjekim bllokun me lajme nga bota. Mira turist po ikin nga Tunizia pas vrasjes së 39 personave në një plazh në vendin Afrikano Verior. Kompani turistike po organizojnë fluturime shtesë për kthimin e njerëzve në shtëpi nga qyteti turistik i Susës. Shumë prej të vrarve të masakrës së të premtës, përgjegjësin për të cilën e ka marrë shteti islamik, kanë qenë qytetar britanik. Banorët e Susës kanë bajtur në natën e së shtunës një marsh në për qytet për të dënuar sulmin dhe për të solidarizuar me familjarët e viktimave. Kryeministri Habib Esid ka urdhëruar një ashpërsim të masave të sigurisë pas sulmit të së premtës, i cili ka lënë edhe 36 persona të plagosur. Parlamenti grek ka mbështetur planet e qeverisë për një referendum rreth kushteve të kreditorëve ndërkombëtar për një ndihmë të re për shpëtim. Referendumi i peskorrikut është thirrur nga kryeministri Alexis Tsipras, i cili kundërshton shkurtimet të reja buxhetore. Tsipras i ka nxitur votuesit grek që t'i thonë jo pakos së re. Partnerët e eurozonës e kanë kritikuar shpalljen e referendumit nga Greqia dhe kanë hedhur poshtë kërkesën e saj për të zgjatur programin aktual të shpëtimit për tej 30 qershorit. Greqia rrezikon të falimentojë nëse deri të martën nuk e paguan një borxh prej 1.6 miliard dollar që ja ka fondit monetar ndërkombëtar. Ekziston frika se vendi mund të dalë nga eurozona dhe se ekonomia e saj mund të pësoj kolaps pa funde të reja të shpëtimit. I dyshuari kryesor për vrasjen e një biznesmeni me heqje koke në Francë ka bërë një selfie me kokën e prerë të viktimës dhe i ka dërguar fotografi një numri telefoni në Kanada, kanë bërë të ditur zyrtarët. Hetuesit francez po punojnë për të përcaktuar identitetin e marrësit, por nuk kanë mundur të konfirmojnë raportimet se bëhet fjalë për një person të paspecifikuar që tani ndodhet në Siri, ku shteti islamik ka zaptuar pjesë të mëdha të territorit. I dyshuari kryesor Yasin Salhi, si dhe gruaja dhe motra e tij, po vazhdojnë të jenë në mbajtje nga policia në qytetin e Lyonit. I dyshuari të premtën ka përplasur një kamion në një uzinë kimike dhe ka varur kokën e prerë të punëdhënësit të tij në një port të saj. Mijëra njerëz në Kuvajt kanë marrë pjesë në një funeral masiv për 27 njerëzit e vrarë në një sulm vetvrasës në një xhami shiite të premten. Vendi ka mbajtur ditëzije pas sulmit ndaj xhamis Imam Sadik në distriktin e Savaberit në pjesën lindore të qytetit të Kuvajtit. Policia ka bërë të ditur se është duke marrë në pyetje disa të dyshuar me lidhje të mundshme me sulmin vetvrasës. Pronari dhe shoferi i veturës që ka quar kamikazin te xhamia janë arrestuar nga policia, ka njoftuar mediat kuvajtiane. Shteti islamik ka marrë përgjegjësinë për sulmin, i cili ka qenë më i keq në vend ndër vite dhe i pari ndaj një xhamie shiite. Këtu po e përmbyllim ditarin e natës. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miru pafshim.